si një grua, Bob Dylan. Askush nuk ndjen më dhimbje, sonte të kërinë shi. Që të gjithë e din se voglushja ka veshur rroba të reja. Por së fundmi, ja daloj lidhkat dhe flutrat që i kanë shkar nga kaçurelat. Ajo i pranon si një grua, po po, i merë. Bën dashuri por si një grua, po po, bën. Ndjen dhimbje por si një grua, por thyet si të ishte një vajzë e vogël. Mbretëresha Mari është mikesha ime. Besoj që sërish diku do të atakoj. Askujt mendja nuk duhet t'ja presë se voglushja nuk mund të bekohet. Deri sa ta kuptoj që është njësoj si të tjerat, me mjegullën, amfetaminën dhe perlat e saj. Ajo i pranon si një grua, po po, i merë. Bën dashuri por si një grua, po po, bën. Ndjen dhimbje por si një grua, por thyet si t'ishte një vajzë e vogël. Shiu po binte rëke qysh në fillim, dhe unë po vdisja nga etja, kështu që u futa këtu brenda, dhe mallkimi yti hershëm më dhemb. Por ç'është më e keqja? Kjo dhimbja në lotshk s'më lë të ri më këtu, as duket e qartë. Nuk gjej dot vend këtu, po e kam të qartë që ne duhet të heqim dorë, kur takohemi sërish dhe miqt të na prezantojnë. Të lutem, mos e jep veten sikur më ke njohur dikur, kur bota ishte e jotja dhe unë qeshi u rritur. Ah, po ti shtiresh, por si një grua. Po po, shtiresh, bën dashuri, por si një grua. Po po, bën, ndjen dhimbje, por si një grua. Por thyesh si ti ishe një vajzë e vogël.